kamera. Bruna, të kujtohet konga e parë? Cilin e ke këndu në festival? Të kujtohet natë e parë, shikur binte në Prishtinë, unë e ti, si dy këngëtar, për shpërisnim, për dashurin, unë të doja, ti më doje, lukut gjelbër të gërmis, yje mbi qell, na bëni roje, dhe lisa gjelbëronin prej na gdisa. Atë kujtohet konga e por të cilin e ke këndu në festival. Më mure papa, të pëlqen të thosh në njështë. Më kujtohet, le të themi në Top Fest, festivalin Top Fest, kam qënë me Ëndra Vazhdon. Ka qënë një këngë motivuse, dhe unë sa herë që kam shkuar në festivale, kam shkuar gjithmonë me këngë motivuse, pop rock, sepse kam dashur, ishin dhe fillimet tona si grup, flasim 2008-ën, diçka e tillë mos gaboj, dhe kam dashur gjithmonë të tregoja që unë dia të këndoja vokal, dia të këndoja dhe isha këngëtar i mirëfillt. E kam pasur këtë ego personale të po, ose normal. Kam pasur një problem. Por me pop rock kam shkuar dhe titullohet Ëndra Vazhdon me grupin, ka qenë një mega këngë dhe është një nga këngët e ndër këngët e mia të shumë të preferuara që kam. Edhe çfarë titulli pas ka Ëndra Vazhdon? A ju bjen në erë brek në jonë të një me po a ki që me vazhdo? Unë ndajm, ne që qeshim, ne që qajm. Ti Ëndra në ne bëj rali. Po, a? Dhe? Mas vizit. Unë e di ne një ëndër ndajmë, ne që qeshim, ne që qajmë, botën e do të ndryshojmë. Unë dhe ti vetëm kaq mjaftonë, s'ka lavdi nuk ka heronjë, bashdo humbim do fitojmë. Et me forcën e vëgjimit dhe do të shkoj. A, pas ka dhe një rëtur, a? Pasatës dhe ersimës, nëse nuk të redot me fjallë, kol me tinguit e muzikës, e s'me hapate kohës e mbi farat e së mirës, mos aro, në këtë jetë do të ja për qëfar do marrës, nda shpërnda pak dashuri dhe falë nëse do të falësh. Rrugë e jetës ka dhe njerës me uretje dhe zili, po jeta është e bukur sepse ka dhe dit me shi, lere zemërën që të flasë, lere shpirtin të bërtas, as pak desh, as i not, nëse nuk do të umbat, gje e forcën dhe busjer, dhe suksesi nuk vonon, se bota u takon veç atyre që gudzojnë, qëllin do kapësh, veç krahët të hapësh, nëse do shko shumë lartë, veç beso dhe doja dalë, shton që ka fun, por dhe fillin të rrit, dhe një dit mes yesh mund të jesh edhe ti. Shëra Toni! Ako mëndësi me dit, ako mëndësi me dit, shëra Toni, që e kini rronë për mëngjes t'i njeri. A ka hongër kjo, vlo. Po së të nalonë mërë me folë të knue. A, më falë. Mos i të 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 rraure, mos i të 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 rraure, a fikë e derën. Ej.